Bekti. Hepse Samet Alga, a ke misafir vlora. Ha? Ne jeti me ti në të kërë ditën ditë, se i thave, ndoshta edhe i na puth, s'ki sheftir mi dalë për para. Po shka, pa orë qëto. Pse? Në thash, a thash, nuk e desh me bo skena, je puth, që është je puth, dhe thash të ja për shef lavit. Edhe të kam puth, një puth e ka ndodhë. Ja, s'ka ndodhë hiç, s'ka ndodhë hiç. Po ka ndodhë, ja, po s'manin. Se si dishe për para, mi thamë. Jo, në TikTok, Andrej. Po jo, a ja rrita menën, a i thash prime? A i thash prime rrugë? Po pse i ke kur ardhë për s'diti më nëjna? Qysh? Se nuk të qeshe për gjungit? Po si kom fol dy herë, po dy herë, tri, si kom fol... Po s'ke pas ftyrë, se ki shpif? Po jo... Ke shpif, po sa merë? Po i thash s'po duve të arrit menën, qëka? Po jo ke shpif! Andrej, është tema për neve dëve vekë. Ke shpif, sa merë? S'po tham kur gjon, po na jem të kur. Se ki shpif, sa merë, për sa tham s'ki ftyrë mi dalë për Paula. Po tema mes neve dëve. Mes neve dëve më së përzini. Samet, qish ke shpif? Po, i thashune, a thashune po, ti... Po ke shpif, për që atan se nuk i dalë. Ta kumë rritë menën, onet dhëtë më konë... Nuk i ftir mi dalë që ja ki boni sen që ka nuk ka kam. Po be, aja zboni të u puth me tje... Po me qërë puth, me ti s'puth. Po, po s'jam... A i thash, onet dhëtë më konë falenderus që ta kumë rritë morin onet... Kun kalcu që të kanë të informatit tjetër, që kukur s'ka me kejt në është ta puhtët, me kejt, po me ti s'u puhtët. Ani dhe u kërë. Po pëse e shpife? Ako me të kesh nëjse? Po pëse e shpife? Ako me të kesh nëjse? E shpife dhe s'ki sheftit të një mi darë. Po ja, jo thosh, ta kom rritë menën të shonë. Jo, ta kom rritë menën, ta kom rritë menën të shonë. A thabe kam puhtë. Ani dhe u kry. Tani, kur shkruj t'i pina ta unë, kur ta pavallon, sa me atë vlora po ta se në puhtë. Ani te, a ke puhtë jo, kresurja s'te. Pas ti se ke puhtë, kresurja qaqë, po musëm gjyka mu e. Puna e na. E një se një, me dollë të shamull vlora nese, me thonë jo se një kurë. Kanë po jo thatë po, kur e për zidjë ta, e kam pa. As ti se ke puhtë, o gjelo. E kam pa, tha bisejnë. As ti nuk e ke puhtë, o gjelo. Po se ke puhtë, as ti. Me ishin demu ka në mes. Ani te u kry. Po nëse pas në puhtë, as ti ju. Po ani. Ani te. Mësëm gjukë mua ti. Po unë shë jam të gjiku, po ti e ke thamë, unë po thamë, a jam të thamë, unë e kam puhtë, Andrej. E qka, dhe më ullë mua pëse, që pas të rajtë. Shë jam të tu, po me shpif, qka sanë. A, qka sanë, shpo. Ma herë që shpif e një fjallë, që sanë. Qka shpifa? Që tha, kini folë me bardë në Gjermanisht. Në tepi, ku kina folë? Jo mërë kur gjonë, gjelë, jo më stanin. Po jo mërë kur gjonë, ani dhe u kry, më stanin, jo mërë Samson. U kry. A heke shtrejsin, sa me herë? Spe heke shtrejsin, pa të më shumë pull mu. Se ke puth kurse, a pas ke puth të jo? Po se kam puth, mërë, nëse e pas të jo. A jem të thonë që e kam puth. Bravo. Ani, ku më thonë, s'ku më thonë e drejtën jam, ja dhe? Po mos, kërse nështë e ka lidhe për jashtë. Po be shumë, kejt me lidhe për jashtë. A dhe nisë më lo, plët fenda me lidhe për jashtë për nërdë. Ne i kanë lujt neve djemë, a jetë e po? Po mirë të kanë ba. Po de, a jetë e po? Po mirë të kanë ba, pëse kira vikti? Po de, po mirë, a po për ato? Pëse bje vikti? Qësit su kur te, tu imbrojt ato, neve ne i lujt. Po se amore ti imbrojt o ne? Se ti pëthu në shtako jashtë, e pas ka pos jashtë, kar më ka lujt mu në atër. Po ta ka lujt, ta lujt. Qësit su kur te, tu imbrojt o gjelë. A i ki po, kralicën dush me imbrojt. Aha, po. Se ta merë dikush, si ta more ti loja mbaron, kralica kresora. Si të dërzohet kralica, krali vetë dërzohet, që? Pa dhe. Ska. Kush o kralica në këtë fakt? Po t'i e din. Bretresh, asë sësht t'i e gjumë. Kralicu një thonë. Një adha u kry. Kralicu. Që shkurë se të mani. Sa sa mërë. Kralicu të mënë, o t'i zëpë. I marë dhe në t'i marë, respekt. Kralic. Pa. E? Pa të isha dush e gjelë. Ja, së isha dush, po në nuk i ashpiv diku i shkërësat e ka. Ah, po shumë pëdhimet, apo? Po s'po më pëdhimet. Pa shpëdhimet t'i vleora, pëse... Po pëse o sa men? Pas në ashpiv pëdhimet shumë. Po s'po më pëdhimet, po pëse me bërë, o sa men?